Për herë të parë në histori, qytetarët e Maqedonisë së Veriut kanë sjellë një grua në krye të shtetit. Presidenti e re është pedagogja e juridikut Gordana Siljanovska Davkova, e mbështetur nga VMRO DPMNE. 70-vjeçaria arriti të marrë 65% të votave në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale, që u mbajtën në 8 maj së bashku me ato parlamentare, duke lënë kështu pas rivalin e saj, presidentin në detyrë Stevo Pendarovski, që u mbështet nga LSDM, që deri tani ka qenë në pushtet, por që në zgjedhjet parlamentare të së mërkurës pësoi një humbje të paprecedent. Në fjalimin e fitore, Siljanovska Davkova theksin e vuri tek fakti se sa e rëndësishme është për gratë zgjedhja e saj në krye të shtetit. Mendoj se populli bëri një zgjedhje të vërtet. A ka ndryshim më të madh se fakti që një grua bëhet për herë të parë presidente e këtij shteti të vogël? A ka frymëzim më të madh për gratë të zgjuara? Unë mendoj se jo. Matej Siljanovska Davkova u zotua se do të jetë presidente të gjithë qytetarve pavarësisht përkatësisë etnike apo partiake, ndërsa vuri në dukje se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të ndihmojnë njëri tjetrin. Duhet të fillojnë ta kuptojmë njëri tjetrin, të ndihmojmë njëri tjetrin, të mos kërkojmë veto, por të kërkojmë mbështetje. Rrugët e mia së pari të çojnë në Ballkan dhe natyrisht as Brukseli nuk është jashtë. Por rivalin e saj Stevo Pendarovski u shpreh se kishte treguar sjelljen e një udhëheqësi të vërtet kur e uroi për fitoren. Ndërkohë, pas pranimit të humbjes, Pendarovski nuk la pa përmendur bojkotin e BDI-s shqiptare në mbështetjen e kandidaturës së tij.